Në muajt e fundit, çdo orë, çdo minutë, priste që babi t'ja hapte derën e spitalit. Gjyshi asnjëherë nuk është dorëzuar përballë sëmundjeve. Shpresa për ta ritakuar babin dhe bashkëluftëtarit e tij në Hag ishte më e madhe se sa dhimbja e sëmundjeve. Besimi në pafajësinë e tyre ishte më i hekur se sa këtë akuza e padrejtë. Në muajt e fundit, çdo orë, çdo minutë, priste që babi t'ja hapte derën e spitalit. Nuk u dorëzua dhe u rikthye në jetë disa herë. 3 orë bashkëbisedim atë ditë ju bën 3 orët më të rëndësishme të jetës së tij. Një bisedë babë e bie. Që të dy e kërkonin çlirimin. Dhe vdekjen e shpejtë të gjyshit e pash në fytyrën e babit kur doli nga spitali.